Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Vjen përplasje verbale mes këngëtarit të njohur të muzikës popullore Sinan Vllasaliut dhe këngëtarit BNZ të rapit Don Xhoni. Kësaj herë reagimi vjen nga artisti Drenicas. Ai ka reaguar në rrjetin e tij social Instagram, pasi këngëtari Sinan Vllasaliut tha për Don Xhoni se nuk e njoh këtë çunin. Kam dëgjuar tekstet, ato tekstet banale nuk I kam shkruar unë. Nëse ke një fjalor të tillë, se kam bërë unë por ti. Ti merre përgjegjësinë. Heshtë gjithandej, këto rekorde që po I thyej, qysh s'po ju vjen marrë me më krahasu mas ne. Ato që si keni mri me vjet, jam tu I thy me 22 vjet. Pranoja ose jo, se ne shihen njerëzit klasin. Këto janë fakte, hala kam me jep shumë e me ju binë çdo ditë më shumë o dashamirësit e mi. Uri me ky vit I ri e inshallah veç hajër gëzime, shkruan Don Xhoni në Instagram. Këngëtari I njohur I muzikës popullore Sinan Vllasaliut përfshin një përplasje verbale në shkurt të vitit që lan pas me këngëtarët më në zot të rapit, Mozik dhe Don Xhoni.